Qështë do të trajtojnë në të leksion një atë? Qështë konflikti kolektiv? Leksioni 14, konflikti kolektiv, e drejta e grevës, dhe administrata e punës. Pra këto janë tre çështje që do trajtojmë gjatë tre orëve të leksionit. Konflikti do të thotë një mos marrëveshje midis palëve. Pra palët kanë një mos marrëveshje. Në rastin e të drejtës së punës kemi të bëjmë një konflikt kolektiv. Nënvizojni konflikt kolektiv. Një mos marrëveshje midis palëve. Kemi thënë që subjekti në të drejtën e punës janë punë dhënësi dhe punë marrësi. Por në aspektin e kontratës kolektive, bëhet fjalë për organizatë punëmarrësish, organizatë punëdhënësish, pra subjekti nuk është vetëm një punëdhënës dhe punëmarrës, por është një organizatë ose një sindikat. Sindikata në këtë rast është një person juridik që mbron të drejtat e punëmarrësve. Sindikata është një shëndet, është një personalitet juridik që mbron të drejtat e punëmarrësve. Që nga lidhja e kontratës kolektive, kushtet e punës, është një personalitet juridik që mbron të drejtat e punëmarrësve. Pra kontrata e punës është burimi kryesor i marrëdhënieve të punës në legjislacionin e punës. Kontrata e punës, kemi thënë që është burimi kryesor. Është burim klasik apo profesional? Kërë mi folë për burimet, kemi thënë që është një burim i brendshëm dhe një burim klasik. Kur kemi bërë ndarin, kontratën e kemi kontratë individuale dhe kolektive punën. Kontrata kolektive edhe kontrata individuale është një marrëveshje midis palëve që quhet e lidhur në momentin që palët nënshkruajnë për lidhjen e kësaj kontrate. Në momentin që ndodh një konflikt, palët i drejtohen A. Zyrës së ndërmjetësimit, zyrës së pajtimit, ose gjykatës arbitrazhit. Kur kemi folur për kontratën, kemi thënë që subjektet e saj, si punëdhënësi dhe punëmarrësi, kanë të drejta dhe detyrime. Kjo do të thotë në momentin që ka një konflikt, si punëmarrësi nëpërmjet sindikatave dhe punëdhënësi mund të drejtohet zyrës së ndërmjetësimit, zyrës së pajtimit ose gjykatës arbitrazhit. Tani në qoftë se i referohemi kodit të punës, hapini kodin, në 188. Pra fiksoheni që në 188 flet për konfliktin kolektiv. Ky është kreu. Në kre, pritë ndërmjetësimi, pajtimi dhe arbitrimi që do flasim në këtë leksion. Kurse në 188 fiksoheni që është konflikt kolektiv. Pra konflikti në këtë rast është kolektiv. Nuk është një konflikt individual midis punëdhënësit dhe punëmarrësit, por është një konflikt kolektiv që do të thotë që ka më shumë se një punëmarrës dhe më shumë se një punëdhënës. Në qoftë se referohemi në nënit 188 dhe më re, që në këtë rast, sindikatat, aktorët që marrin pjesë në zgjidhjen e një konflikti, kanë në një rëndësi shumë të veçantë për zgjidhjen e këtij konflikti. Palët në rastin e një konflikti i drejtohen zgjidhjen e këtij konflikti. Se do shikojmë në momentin që nuk zgjidhet në me zyrën e pajtimit, zyrën e ndërmjetësimit, me gjykatën arbitrazhi mund të kalojnë për të kërkuar drejtat e tyre edhe në grevë. Në greva është faza e fundit. Kalojnë nëpërmjet një diskutimi në mënyrë paqësore, ulen në bisedime sindikata punëdhënësve për zgjidhjen në mënyrë paqësore ose zgjidhjen e problemeve të ndryshme që asen në një ndërmarrje, në institucion, pastaj vendosen me aktat e tjera. Pra ne këtu kemi një hierarki, nga më e vogla në më inferiore a më superiore. Pra ndërmjetësimi ushtrohet nga strukturat administratës së punës.
nga strukturat administratës së punës. Pra, në këtë radhë ndërmjetësit janë nën punës të administratës shtetërore. Ndërmjetësit janë nën punës të administratës shtetërore. Nën punës të administratës shtetërore. Që i paraqet palëve formulën e pajtimit. Në momentin që nëpërmjet palëve, shënoj emrin, nëpërmjet palëve arrit një marrëveshje. Për zgjidhjen e këtij konflikti kjo marrëveshje është e detyrueshme të zbatohet nga palët që i kanë nënshkruar këtë marrëveshje. Është e detyrueshme nga palët që i kanë nënshkruar. Në momentin që kanë vendosur që do zgjidhet, do lidhet një kontratë kolektive pune, do zgjidhet një problem me kushtet e punës me pagën, në momentin që palët e kanë nënshkruar, është e vlefshme. Se marrëveshja është një, çfarë është marrëveshja? Një tërësi rregullash që në momentin që vendosin të dy palët është e vlefshme. Gjithashtu në qoftë se palët nuk e pranojnë ndërmjetësimin, atëherë dështimi konsiderohet i dështuar. Në momentin që palët nuk e pranojnë ndërmjetësimin, atëherë dështimi konsiderohet i dështuar. Edhe në këtë rast, në momentin që palët nuk e pranojnë ndërmjetësimin, nuk bien dakord për kushtet, shënohen në YouTube na jemi. Pra nuk bien dakord. Ruhet një dosje veçantë e cila përmban të gjitha praktikat e ndërmjetësimit. Pra kjo është zyra e ndërmjetësimit dhe ndërmjetësi. Në momentin që palët nuk kanë dakord, për zgjidhjen e konfliktit, keni listën mbrapa. Për zgjidhjen e konfliktit, atëherë i drejtohen zyrës së pajtimit. I drejtohen zyrës së pajtimit. Zyra e pajtimit është një organizëm që merret me zgjidhjen e konflikteve midis palëve. Zyra e pajtimit funksionon dhe krijohet në çdo qark. Pra për momenti kemi 12 qarqe, kemi 12 zyra pajtimi për konfliktet e ndryshme që ndodhin në marrëdhëniet e punës. Pra zyra e pajtimit krijohet në çdo qark. Gjithashtu kemi një zyrë kombëtare pajtimi që e ka Selinën në Tiranë. Pra kemi në çdo qark dhe zyrën kryesore të pajtimit në Tiranë. Si procedurë është falas, pra palët që drejtojnë zyrën së pajtimit nuk paguajnë asnjë taksë. Pra zyra e pajtimit, procedura e zgjidhjes së konflikteve është falas dhe rregullohet me vendim të Këshillit të Ministrave. Me vendim të Këshillit të Ministrave. Zyra e pajtimit është e përbërë nga një kryetar dhe dy anëtarë.
ka funksionon si një organizëm me se cila val ka kompetencat e veta për zgjidhjen e një konflikti pune. Është e përbër nga një kryetar dhe dy anëtarë. Të cilët përfaqëson edhe punë dhënësit edhe punë marrësit. Pra subjekte në të drejtën e punës mbeten punë dhënësit dhe punë marrësit. Kemi thënë që shteti është rregulluesi marrëdhënieve të punës, por nuk është subjekt. Sepse palët midis tyre zgjidhin konflikte. Në përmjet përfaqësuesve të tyre, sepse bëhet fjalë për një zgjidhje konflikti kolektiv. Në qoftë se do ishte një zgjidhje kontratë pune në aspektin individual, do shikonim që bëhet nëpërmjet punë dhënësit dhe punë marrësit. Kur kemi folur për detyrimin e punëmarrëse, kemi folur që detyrën e krye fiksojnë këtë se gjithmonë punëmarrësi e kryen personalisht punën.